kemi biseduar me bletërisin Indrit Shehi për të mësuar më shumë mbi vetitë mrekullueshme të qumshtit mbretëror apo qumshtit të bletës, cilat janë përfitimet shëndetësore në qoftë se e përdorim atë, në cilat raste duhet ta përdorim dhe të gjitha pyetjet që ju keni marrin përgjigje përmes këtij materiali. Qumshti I bletës, I njohur dhe si qumshti mbretëror, është një sekrecion I bletëve që përdoret në ushqimin e larvave, si dhe të mbretëreshave të rritura. Qumshti I bletës sekretohet nga gjëndra në hipofarinin e bletëve infermiere dhe ushqehet për të gjitha larvat në koloni, pavarësisht seksit ose kastës. Por cilat janë përdorime dhe përftimet e këti super ushqimi për shëndetin e njeriut? Qumshti I bletës është një produkt të cilin e krijon bleta ushqyese për të ushqyer gjeneratën, se I kanë të ndara detyrat. Dhe është produkt specifik që e bëjnë vetëm bletët, dhe është produkt specifik që është konstant. Pse themi konstant? Varësisht ndryshimit të kullotave, bleta jep nga proteina e vetë që ka për ta krijuar qumshin konstant siç duhet. Në përgjithësi, qumshi I bletës është për të sigurisht edhe produktet e tjera të bletë, për të rritur, përforcuar sistemin imunitar, për të ulur kolesterolin, për të përmirësuar qarkullimin e gjakut, dhe shumë e shumë të tjerë efekte që ka gjatë përdorimit të ti. Vlen për të përmendur që ka dy mënyra marrjes të qumshit të bletës. Një është për profilaksi, që ta marrim për të përfituar përforcimin e sistemit imunitar, dhe një tjetra është për trajtim, për ato raste të cilat janë post-traumatik, apo lindje të grave, apo një operacioni, apo një çari, apo një frakture, e tjerë, e tjerë. Ajo që është për profilaksi, sugjerohet që të merret diku ke 0,5 gram në ditë për person, që janë ato lukët e vogla që shoqërohen zakonisht. Dhe kjo është mirë që të merret jo më shumë se 2 herë në vit në një periudhë 3 deri në 6 muaj. Kurse ajo që është dozë më e moderuar, që është për trajtim, sugjerohet që të merret të paktën 1 gram në ditë, dhe në varësi shpeshës mund të kalojë edhe në 2 gram për raste të rralla në ditë. Për të përmirësuar ato sistemet dietike apo të dhënat e organizmit pas një traume të caktuar. Këto janë përfitimet kryesore dhe varësisht qëndrimeve të politikave të shëndetësisë, ka nga ato që e mbështesin, ka nga ato që nuk e mbështesin. Shtetet e Bashkuara nuk e mbështesin si mjeksi, Gjermania e mbështet si mjeksi alternative, qoftë qumshin apo edhe produktet e tjera të bletës. Se këtu pastaj hyn edhe lorat politike e çështja ajo gjë e madhe lidhe me industrinë farmaceutike. Por që përfitimet e këtij janë shumë të mëdha. Si gjithmonë nuk sugjerohet të përdoret për fëmijën 9-3 vjeç, edhe për fëmijët mbi 3 vjeç, më saktë mbi 6 e sipër duhet merret. Sepse është shumë I fuqishëm si antioksidant, si antimikrobiale e gjitha vetit që ai mbart në të. Mbi 6 vjeç do të ishte shumë mirë. Për të përftuar maksimalisht nga qumshti I bletës, duhet të ndiqen hapat për një përdorim të duhur të këtij produkti, ku një ndërto është periudha më e mirë e vitit për të nisur një trajtim me të. Kur bie gjethet dhe kur dalin gjethet. Pse? Se lidhet me ndryshimin e qarkullimit të gjakut, do më thonë, në pranverë dhe në vjesht. Në vjesht para përgatitesh për dimër, që të thotë se duhet marrësh, duhet akumulosh shëndet për të hyrë në dimër I fortë. Dhe në pranverë duhet shkarkuar e gjitha jo që ka akumuluar trupi për të bërë gati për verën, që duhet me hollë, ka më shumë nevojë trupi për fibra, për uje, për të tjera, nuk ka nevojë për një dyrna, për proteinë, sikur se ndodhë në vjeshtë. Qumshi I bletës, ashtu sikur se edhe suplementet e tjera, është rëndësishme që të merret në mëngjes esëm, si gjithë njën në mëngjes esëm,
sigurisht që mund shoqërohet edhe me produktet e tjera, mjaltin, polenin, apo të bëhet ai kokteili. Sugjerohet të përdoret edhe për njerëzit që kanë aktivitet të rënduar gjatë ditës me stres, studentët në periudha provimi, apo të tjerë që janë gjatë gjithë kohës nën përdorimin e pajisjeve teknologjike, të cilat sigurisht që shkaktojnë stres. Për shumë i mirë për detoksikim, për rritjen e qarkullimit të gjakut, për uljen e kolesterolit, për përforcimin e imunitetit të njerëzit. Këto janë në vijat e përgjithshme sa i përket qumshit. Nuk ndodh gjë se nuk ka efekte, le të themi, anësore apo që të krijojë toksin, po si çdo gjë e tepërt, ajo do krijojë një stres ndaj organizmit. Nuk duhet kaluar kjo doza normale, domethënë 0,5 deri në 1 gram në ditë për njerëzit e rritur. Për fëmijët duhet kujdes dhe të merret sugjerimi i specialistit apo sikurse edhe të konsultohet me mjekun përkatës, i cili mund të sugjerojë përdorimin aplikimin e një suplementi të njohur, siç është qumshi i bletës apo poleni apo etj.